Një çifti moshuar është grabitur me dhunë në orët e para të sentes në banesën e tyre në Vermosh. Autorët kanë hyrë në banesë dhe kanë lidhur çiftin e të moshuarve Tom dhe Mri Tinaj, të cilët më pas i kanë dhunuar deri në momentin që kanë treguar se ku i kishin fshehur para dhe sendet me vlerë. E moshuara u dërgua për mjekim në urgjencë në spitalit të Shkodrës ku ka marrë plak të shumta në pjesën e fytyrës dhe në krahun e djathtë. Kjo e fundit tregon momentet e tmerrit të përjetuara pas mesnatës, teksa thekson se autorët kanë hyrë brenda me automatik duke lidhur e dhunuar me par burrin dhe me pas edhe atë. Kena ne deri në të fol me fëmijët tonë. Unë shkova në fjetë pak për para e nejti dhe pak një sahote, diqa një 5 minuta. So I erdhi me roaj, keken paken hajdutnit mas gjamit aty. Krisi diqka u bona u muqua, kon hi me automatik në dur, edhe me dy leva, dy vet. Në kon thonë mos luni, vet jam qua jam munua me levize, me dal jashtë, mos mu dërzua, mu lidh burin e kon lidh fill. Edhe mujtë i mati i të rej, nërthonë u mënua me qenrua deri që më lëmi të i krejt. Sa persone ishe? Dy vetë. Ishe me maska në të? Me maska me dëreza. Që ju thonë? Që ju thonë në? Paret, do. Pare që i kishim. Duhë me dhe tjera, s'ka tjera, ma në fund. I morë me qka patë me si në arit. Në gëzyk, në rohen, në masakun, në lidhen, në goditën, kres me lev, trupit ku mujten. Mëtej ajo të regon se si ka rritur që të shkoj në kuzhin, ashtu e lidhur e të marrë një thik, ku ka liruar vetën e me pas bashkëshortin. Po kanë dalë veti lidhën kam që duash, edhe lidhën edhe kryet për kam e për duar, edhe kam shkuar shtu tu zvarit, edhe kam shkuar deri në kuzhin. Që kam gjithë i thikë, që kam zgjithë kam burët, se vetit nuk arrita se kishë shumë tela. Atëra i ka shkote ko ishia, i ka marrë ko ishin, po. Po në dhe të kishin. Sa orë, prefesisht? Një orë e gjithë në 72. Në lënë të lidhën, në më dhe menë, në mund që ka patëme. Kur ka ndalë për derë, të ka thënë burin atë zgjilni, ta shimurët, që adeshtit me marë gjishpame. Njani ka thënë, një kjo nuk gjatë shumë, se kina anë momentet funit për mua, e i sa i zoti me lujtë venit. Grupi e timor vjen punën në ndrejtimin e prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Shkodër për zbardhjen dhe sqarimin e plotë të rrethanave të kësaj ngjarje, si dhe identifikimin dhe kapin autorëve të saj.